Shenjtori i ditës. Më 19 të muajt shkurt, festojmë kujtimin e apostull Arkipit, nxënës i apostull Pavlit dhe dëshmor. Kujtimin e dëshmorve Maksimi, Theodoti, Isiki, Asklipiodoti, grua, nga qyteti Markionupoli i Thrakës, që u martirizuan ndërmjet viteve 285-305. Kujtimin e oshënarve Evgjeni dhe Makario nga Mavritania Afrikës në shekullin e 4. Kujtimin e oshënarit Ravula, themelues i manastirit të tij në Konstantinopoj në shekullin e 6. Kujtimin e oshënarit Konon, i cili pagëzoi shumë katikumen në lumin Jordan në shekullin e 6. Kujtimin e oshënares dhe dëshmore Filothei, grua nga Athina e Greqisë. Ka jetuar në vitet 1522-1589. Kujtimin e ierodëshmorit të ri Nikita nga Epiri, i cili u martirizua me shumë tortura në qytetin Serres të Greqisë në vitin 1809. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndim, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Zonja e Athinës, filizi i lutjeve të pasanikëve pa fëmijë, Angjeli dhe Siriga Venizelu, lindi në Athinë në vitin 1522. Mori një kulturë të pazakont. Në moshën 14 vjeçare, e detyruar nga të afërmit, u martua dhe pas 3 vjetësh mbeti e ve. Pasi i vdiqën dhe prindrit, tashmë e çliruar nga detyrimet familjare, ktheu në manastir një kishë të vogël të Shën Andreas aty afër, duke e dhuruar të gjithë pasurinë e saj. Kjo ndodhi rreth vitit 1550. Në dorëzimin murgesh, ndëroi emrin nga Regula në Filothei dhe u bë igumene, duke patur në fillim si të bindura shërbëtoret e saj dhe më pas shumë të reja intelektuale të Athinës. Me investimet e saj dhe kontributin e besimtarve, ndërtoi një punishte, organizoi shkolla, ngriti spitale, strukturoi bujtina papages dhe institucionet të tjera filantropike, sa brenda në manastir, po aq edhe në anekset e tij dhe në metoqet. Metoqet janë manastirit të vogla të varura nga manastiri qëndror. Ky institucion i shenjt u tregua tashmë një qendër bamirësie, rrezatimi shpirtëror dhe ngushëllimi për rajan. Aristokratia murgesh frymëzoi besimin për Krishtin dhe atë dhe dashurinë, mbrojti sidomos athiniotet nga arbitrariteti i pushtuesve barbar. Turqit, të indignuar nga veprimtaria e saj, e burgosën sepse fshehu 4 gratë të cilat i shtynin për të ndërruar besimin. Me ndërhyrjen e Edhimo Gjerondis, e lirojnë, por më 2 tetor 1588, Turqit mësyn dhe e arrestojnë gjatë kohës së Agripnis. E godasin aq shumë, sa në fund vdes nga plagët, më 19 shkurt të vitit 1589. Lipsani i shenjtë i saj ndodhet në kishën katedrale të kryeqytetit grek. Në shenjë mirënjohje e për të, Athina ju ka dhënë 3 lagjeve të saj emra që kanë lidhje me shenjtoren, Filothei, Psikiko, Kalogreza. Filothei në greqisht do të thotë Mikesha e Perëndis. Dëgjuat, shenjtori i ditës.